Koronavirusi shkaktoi tragjedi në familjen Cara në Rubik. Tre antare humbën jetën në harkun e një jave. Bashkëshortët Dushe dhe Hamid Cara, përkatësi 72 dhe 83 vjeç, si dhe djali i tyre Albani 43 vjeç, nuk mundën të fitojnë betejën me virusin. Fillimisht ishte infektuar kryefamiliari, i cili është trajtuar në kushte shtëpie dhe nuk mundi të mbijetoj. Në të njëjtën ditë i biri ndërroi jetë në spitalin e Lezhës, ndërsa një javë më pas, nëna Dushe Cara tek shefqet ndroqi. Ajo kishte humbur të vëllan në ceremoninë mortore të të cilit, dyshohet se u infektuan. Para një muaj ka vdek vllai kësaj grua si ka vdek sot, Dushes. Masi ka vdek ajo, janë smu këto. Po, i jati Hamid është trajtuar në banesë, edhe Dushja edhe Albanin, fillimisht. Pastaj Dushja u transportua në spitalin COVID-2, në ish sanatarium, kurse Albanin ndroi jetë në spitalin e Rrëshenit. Tragedia ka tronditur qytetin e vogël dhe vjen si këmban alarmi për respektimin e masave anti-Covid. Në ka tronditur të gjithë. Rikjem Kalan, Albani, një 18 vjeqë që i 17. Covid vion të shënoj viktima edhe me stërinjve. Një 22 vjeqare nga Erseka, humbi jetën pasi që ndroj për rreth një muaj e shtruar në spitalin infektiv në Tiran e prej një jave në intubim. E reja vuante nga sëmundja autoimune, çka ka ndikuar që ajo të mos e fitoj betejën me virusin vdekje prurës.